Reforma të ndërmarra nga qeveria shqiptare në drejtim të përmirësimit të klimës së biznesit janë shembuj që duhen ndjekur, madje edhe nga vendet e industrializuara. Deklarata mbrin nga sekretari i shtetit pranë Ministrisë Federale të Ekonomisë dhe Teknologjisë Gjermane, gjatë një konference për bashkëpunimin ekonomik mes dy vendeve të mbajtur në Tiranë. Përpjekjet për reforma nga qeveria shqiptare janë të jashtëzakonshme, në drejtimin e dur dhe që i përgjigjen standardeve më të mira, sidomos politikat fiskale. Ulja e barrës fiskale në 10% është në raportin biblik, pasi edhe në Bibël thuhet se duhet dhënë një e dhjeta. Po ta krahasojmë këtë situatë me atë në Gjermani, unë i rekomandoj politikanëve gjerman një udhtim drejt Shqipërisë për të parë rezultatet e arritura dhe guximin e treguar. Kryeministri Berisha, pasi ka falendëruar qeverinë gjermane për mbështetjen e madhe financiare që arrin në mëse 800 milion euro gjatë këtyre 20 viteve të bashkëpunimit, theksoi se Shqipëria po punon fort për të shndruar në vendin më tërheqës për investimet. Unë besoj në taksat e ulta dhe kjo jo se qeverisime nuk i duhen para, por sepse unë kam bindje se për shoqërinë shqiptare, parat në kontot tuaja dhe projektet tuaja janë më të dobishme për shqiptarët. Ndaj dhe ne kemi ndërmarr një reform të thellë fiskale. Kemi ulur me 50% taksën e biznesit të vogël. Kemi ulur nga 23% në 10% taksën e të ardhurat personale. Kemi ulur nga 25% në 10% tatim fitimin. Kemi ulur nga 30 në 20% taksën e sigurimeve shoqërore për sipërmarrësit. Dhe me 1 janar kjo taksë do zbresë në 15%. Kryeu i ekzekutivit tha se janë rreth 400 hidrocentrale që pritet të ndërtohen, duke shndruar vendin tonë në një superfuqi energjetike në rajon. Në lidhje me investimet në energjetik, edhe ambasadori gjerman në Tiranë konfirmoi interesin gjithmonë në rritje të sipërmarrësve gjerman për Shqipërinë.